Meditim për shërimin e të gjithë trupit me falënderim. Me lejen e Zotit, unë marr frymë thellë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Relaksoje trupin. Relaksoje të gjithë trupin. Me lejen e Zotit, unë po marr frymë thellë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Me lirimin e frymëmarrjes, liroj tensionin, zemrimin, xhelozinë, merakun, fajin, mendimet negative, frikën nga vdekja, frikën nga sëmundjet, me lejen e Zotit, unë i shkarkoj nga vetja ime që nga burimi, që nga çdo qelizë dhe i shumëzoj në zero. Tani imagjino sikur përpara teje ndodhet një dritë jeshile. Merre këtë dritë jeshile me duar vendose mbi kokë, merr frymë thellë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Imagjino këtë dritë jeshile sikur po mbulon të gjithë trupin tënd. Unë i jap leje kësaj energjie të shërojë gjithë trupin tim. Duke filluar shërimin, pastrimin deri tek burimi, krijimi i çdo ndodhie, çdo informacioni të dëgjuar, të çdo ndodhie në jetën time. Të ndodhur, unë e pranoj këtë dritë të pastër të Zotit, Krijuesit, për të shëruar trupin tim nga çdo bllokadë që ndodhet në qelizat e mia, në organet e mia, në indet e mia. Tani unë e liroj, e shëroj. Merr frymë thellë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tani falëndero dritën hyjnore, jeshile, për shërimin e të gjithë organeve dhe trupit tim. Zot, ndihem mirënjohëse për shërimin e kokës time. Ndihem mirënjohëse për flokët e mia që po dalin aty ku nuk ka. Të falemnderoj që po rigjenerohen dhe janë të shëndetshme. Ndihem mirënjohëse që sytë e mi u shëruan. Ndihem mirënjohëse për frymëmarrjen time që marr frymë lirisht. Ndihem mirënjohëse për gojën time që flet bukur, pastër dhe qetë. Të falemnderoj Zot që zemra ime u shërua. Ndihem mirënjohëse që mushkëritë e mia u shëruan. Ndihem mirënjohëse për mëlçinë që u shërua. Ndihem mirënjohëse për mëlçinë që u shërua. Ndihem mirënjohëse për shtyllën kurrizore që u shërua. Ndihem mirënjohëse për brinjët e mia që u shëruan. Ndihem mirënjohëse për stomakun tim që u shërua. Ndihem mirënjohëse për zorrët e mia të holla dhe të trasha që u shëruan. Ndihem mirënjohëse që pesha ime trupore është 60 kg. Ndihem mirënjohëse për mitrën time që u shërua. Ndihem mirënjohëse për apendicitin që u shërua. Ndihem mirënjohëse për vezorët e mia që u shëruan. Ndihem mirënjohëse për sytë që shikoj bukur, pastër dhe qartë dhe u shëruan. Ndihem mirënjohëse që nervi vagus funksionon në mënyrë të rregullt dhe natyrale. Ndihem mirënjohëse Zot që veshkat e mia u shëruan. Ndihem mirënjohëse që qelizat e mia u shëruan. Ndihem mirënjohëse që këmbët dhe duart e mia u shëruan bashkë me qarkullimin e gjakut. Ndihem mirënjohëse për indet e mia që u shëruan. Faleminderit Zot, faleminderit për shërimin. Tani merr frymë thellë. me hundë. 1, 2, 3. Mbushe trupin tim me relaksim, me dashuri, ndieje këtë relaksim në të gjithë trupin tënd. Tani, imagjino dhe njëherë dritën jeshile sipër trupit tënd dhe shikoje se si kjo energji e Zotit po të jep gjallëri dhe jetë dhe ti po ndihesh e lumtur që, që ti je shëruar. Kjo është drita e Zotit që po punon për ty. Shikoje me dashuri dhe besoji trupit tënd. Ai din vetë se si do të shërojë. Thellë lejoje të depërtojë në trupin tënd. Thuaj, unë e, për, unë e pranoj këtë shërim, këtë energji shëruese, me shpirt, trup dhe mendje. Tani rri në qetësi dhe shijoje shërimin e trupit tënd. Zot, faleminderit, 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 faleminderit për shërimin e të gjithë trupit tim. Të falemnderoj, Zot, ti je një dhe i vetëm. Të falemnderoj që lirove të gjitha energjitë negative nga trupi im. Ndihem mirënjohëse, ndihem mirënjohëse që lirove të gjitha energjitë negative nga trupi im. Të falemnderoj, ndihem mirënjohëse. Ndihem mirënjohëse, të falemnderoj. Ndieje këtë lumturi, ndieje këtë qetësi. Falemnderoj edhe njëherë dritën jeshile, thuaj unë të falemnderoj drita e Zotit që punove mbi trupin tim. Të falemnderoj drita e Zotit që punon, që po punon për të mirën time ditën dhe natën. Të falemnderoj. Merr frymë thellë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, liroje. Tani rri në qetësi dhe dëgjoje muzikën relaksuese.